sepse kam për ta vrar direkt pas teje. Ja përse i taci. Do vrasësh? Kur shfarosu të gjithë fisin, më the se ishte edhe një person tjetër. Shka do të thotë se të kanë ndihmuar gjatë masakrës. As ti nuk do ishe në gjendje të mundje, të gjithë policinë ushtarake duke qënë të rësisht i vetëm.